I emëruar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar vlerëson se me prezantimin e draft statusëve në lidhje me formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, është bërë progres megjithëse i vogël në bisedimet mes të dyja palëve. Kosova dhe Serbia gjatë takimit që u mbajt më 2 maj kanë arritur të pajtohen për deklaratën për të zhdukurit, që ka krye diplomati europian Josep Borrell u konsiderua si pjesë pozitive e takimit, dhe me adopta sipas tij ishte ajo e asociacionit pasi qeveria e Kosovës refuzoi draft statusin e prezantuar nga ekipi menaxhues. Po a mund të thuhet se takimi regjistoi progres? Për emisarin amerikan pati një progres të vogël në propozimet e shkruar nga të dyja palët për asociacionin. Sipas tij drafti i paraqitur nga kryeministri Kurti ishte serioz, por gjithashtu edhe ai i ekipit menaxhues ishte serioz. Tani nuk më takon mua të vendos se çfarë është serioze. Nuk është një proces i lehtësuar nga Amerika, është një proces i lehtësuar nga europianët. Dhe ajo që është më e rëndësishme këtu është që të dyja palët normalizojnë marrëdhëniet e tyre, të harmonizojnë gjithashtu strukturat e tyre me Bashkimin Evropian në përgatitje për antarësimin eventual në Bashkimin Evropian, u shpreh Escobar.